Kompania Sun Castle e ka kapacitetin e prodhimit 30 milion litra në vit, ndërsa aktualisht prodhon 8 deri në 10 milion litra. 90% e produktit eksportohet në Evropë dhe në SBA. Investimi deri tanishëm është 16 milion euro nga ana e pronarit, i cili është shtetas i SBA-ve zotërës të ngecej. Produktet kosovare dëshmojnë sukses edhe në tregun botëror. Kosovo, ready for you.